është festuar sot dita e Nevruzit, apo e quajtur ndryshe dita e Sultan Nevruzit, që shënon ditëlindjen e Imam Aliut në Qabe. Në këtë ditë, çdo gjë ringjallet, lind shpresa, ringjallja për gjithë njerëzimin. Ajo është një ditë e re, kur të gjithë shpresojnë për një të ardhme më të mirë. Nevruz do të thotë ditë e re, prej persishtes dhe Sultan do të thotë mbret, pra Nevruzi Sultan do të thotë mbreti i të gjitha ditëve. Dhe ka origjinën qysherët. Në këtë ditë madhështore nis Tina e pranverës, ekuinopsi pranveror, ku dita i Mernatës dhe drita e Rësirës. Madje në një fragment të caktuar sekondi, gjatë ndërimit të orëve për mbritjen e datës 22 mars, të gjithë krijesat frymore ose jo i falen Perëndis, sepse çdo gjë nis nga jeta e gjallëria. Dita nis me urimet më të mira për mbarësi, mirëqenie, paqe dhe dashuri. Në shekullin e 20 dhe në mënyrë të veçantë në mezin e tij, kjo fest është shndruar në një manifestim barkombëtar. Në Shqipëri, dita e Nevruzit, festa më e rëndësishme e kalendarit bektashian, dekretohet si fest barkombëtare në vitin 1992. Besimi bektashian ka një shtrirje të konsiderueshme në territorin tonë.